Një mik nga kinematografia, dashur miq, mbërrin në galeri. Kujtim Çashko, krijues ndër të tjera i Akademisë Filip Marrubi. Edi Çashko, faleminderit që ke pranuar ftesën tonë për të ndarë me ne një pasdite kujtimesh dhe jo vetëm. Kënaqësi, do me kuptohet, unë emrin e kam kujtim, gjithmonë kam frikë nga kujtimet kur i thon. Se? Por sepse edhe gjithmonë rrim me këtë sentimentin e kohës shkuar të foljes. Kjo në fakt është një galeri që ne kjo sot më detin galeri ndryshe e propozuar nga ju ku kemi ke fotografit ndonjë kompozim edhe përplasjesh kohorash, po brenda gjitha kanë një kuptim që ne do t'i zhvillojmë, do t'i sqarojmë bashkërisht. Gjithashtu do jam përpjekur domën të krijojmë tepër konceptin e një galerie në konceptin e paradoksit. Domethënë po, ndonjëherë për ta parë dhe vetë historinë ose këtë kujtesën në një formë përplasjesh, të shkuar se atë që ti e ke menduar gjithmonë si të artën tënde. Po jo thjesht në kuptimin kronologjik, do të shikoni ka përplasje kohore atje. Do të shohim ditë. Thjesht nga ana emocionale, fjala galeri, çka do thotë për kujt, për Sotin Çashku? Po është një lloj shumatore gjërash që grupon apo për të krijuar pra një relatë të caktuar me hapësirë, kohë dhe vend. Do thotë që ti referohesh tre elementeve të ndryshme të cilën shtekton individi. Por në rastin konkret, kur bëjmë fjalë për galeri artesh, është tjetër gjë, kur bëjmë fjalë për galeri fotosh, është tjetër gjë, domethënë sepse gjithmonë perceptimet e kohës janë në funksion të vetë individit. Individi ndërton kohën, nuk është sepse koha e fotografisë në këtë rast ose e pikturës është kohë më vete, ajo ka jetën e vetë, ka frymarrjen e vetë. Jo ti vjen, apo jo, po ajo merr frymë për aj kohë sa ti merr frymë të, pastaj ajo merr frymë më vete, ka jetën e vetë. Vetë piktura ose fotografia dhe kjo është mrekullia e këtij aspekti, një imazhi që prodhohet dhe që ka jetën e vetë në vetvete. Do të thënë një jetë në inse, një jetë në vetvete. Me Zotin Çashku jemi në një galeri totalisht ndryshe dhe ju do e kuptoni shumë shpejt se do jetë një rrugtim shumë interesant. Dhe ne të gjitha fotove që do paraqitim sot i kemi vënë një titull. Pra, çdo fotografi ka titullin e vet. Për shembull, fotografia e parë me cilën do donin ta nisim titullohet Mamaja. E shojmë dhe e zhbirilojmë paksa. Eksakt, do me thëmë, po të shikoni, në jo rastësisht nuk e kam të shkëputur më manë time, por e kam së bashku me daja im, që është në mes, është Ramazan Stërmasi. Në kraun e majt është mamaja ime, në zhmija, dhe në kraun e djathë është Aisha, tezja ime. Dhe po të shikoni, do me thëmë, të gjithë këto njerëz kanë patur një lojë dinamike të caktuar në gjithë formatimin tim, në psikikën time. Dhe jo më kote kam sjellë, sepse daja im ishte një erudit, një poliglot, kishë marruar Harry Fultzin edhe njëte një mori gjuhësh të huaja. Dhe për fatin e keq, si shumë njerës të cilët kishin kapacitete të kohës, unë ndëshkua me burgosje, me internime, dhe madje paradoksi ishte tillë që shpeshherë merrin kur kishin nevoja për hidrocentralet e nxirin nga burgu, apo e me pranga vetëm për t'i dhënë një mendim në hidrocentralin ku nuk shkonte një, nuk funksiononte diçka teknike dhe përsëri e sillnin prapë në burg. Kështu që ndërkohë kur tezja ime po kështu punoi të rjetën e vetë e ndëshkuar nga regjimi si një punonte në ndërtim dhe me punë shumë të rëndë për të rritur fëmijët e saj, por pastaj sa po mbaronte punën si punëtore, vishte një qyrk aristokratik, do vetë të shikoni dhe vetë fotot e tyre. Kështu që mamaja ime ka një, si thua, një lloj trungu të tillë, disi me një tis aristokratik. Mamaja ka qenë në shkollën e italiane të nënës mbretëresh, por në dallim me rastin e dajës me vuajtje dhe tragjedinë që kishte dhe tezja ime, mamaja ime u martua me një komunist. Dhe në këtë rast baba im u lidh me mamën time dhe kështu që unë isha në të njëjtën kohë një lloj simbioze e dy njerëzve që dashuroheshin, por kishin komplet pikpamje të ndryshme për mënyrën se si do të ndërtohej një shoqëri, mënyra se si mundet të funksiononte e artmja qoftë dhe e vendit. Edhe kështu që në këtë drejtim, si thua, tek unë ngulit thellë
në një farë mënyrë ndershmëria që kishte babai im, sepse ishte njëri idealist. Patjetër. Dhe në të njëjtën kohë lotët dhe vuajtja e pafundme e mamas sime për njerëz të cilët i vriteshin, i ekzekutoheshin, i futeshin nëpër burgje, kështu që kjo e gjithë formatimi tim prej së vogli, si thua, ka ardhur me këtë lloj për të parë, domethënë sepse kur ekzistonte dashuria, siç ishte mes mamas dhe babait, mund të bëheshin brenda shtëpisë në cilën jetonin të perceptueshëm dhe të kuptueshëm nga njëri tjetri dhe me një tolerancë nga njëri tjetri për të kuptuar njëri tjetrin dhe për na lindur në fëmijët e saj. Ku njohën prindrit? Babai ishte në fakt kryetar lokalitetin në Zallëherë pas luftës. Po. Dhe kështu që në atë kohë mamaja ime, nga që kishte mbaruar shkollën e nënës mbretëresh, sikur të thash, shkoi si mësuese atje dhe kështu që babai në një moment caktuar, mamaja ka qenë simpatike, elegante, domethënë u fascinua për saj dhe kështu që në një ditë vendosi që ta mbante maman atje, kështu që gjithë familja, gjithë stërmas filluan të shqetësoheshin sepse ishin familje konsideruar antikomuniste dhe se si ka mundësi që një komuniste mori vajzën tonë, domethënë kështu që edhe kjo kohë, por në atë kohë kishte patur paradokse të ndryshme, domethënë kështu krijimesh mes njerëzve të cilët domethënë nganjëherë nuk i ndante dot dashuria dhe pse kishin pikpamje të ndryshme. Më tepër, pasaj kjo sigurisht u bë e vuajtshme, sepse vetvetiu duke parë gjithçka që ndodhi në histori të ndryshme, mamaja ime ishte vërtet një simbol i dhimbjes pasaj. Edhe më shumë mbaj mend lotët e saj, sepse për çdo gjë tragjedi që ndodhte në gjithë familjen, përjetimet e saj ishin tronditëse. Dhe natyrisht tek unë të gjitha këto ndikonin si artist që të kuptoja dhe të kisha sensibilitet tjetër për jetën që më priste. O, ju nga baba jeni me origjinë nga Korça, mos gaboj. Jo, në fakt do ta ezaroja këtu më pas sepse kam sjell disa fotografi që. Atëherë mos ta prishim vëllai. Pra, është shumë interesante. Rim me një foto e radhës që ne kemi quajtur familja dhe karriera. Po, edhe ju do na shpjegoni se pse. Natyrisht. Ja këtu për shembull shikoni jam kërkoja u përpoqja un manush të gjeja foto kur un isha fëmijë, domethënë bebe të themi, s'ke asnjë foto se natyra dhe nuk e di. Mbase në përsyndyqe, në përgjëra mund të ketë dhe mund të ekzistojnë. Na mjafton ajo e plazhit aty. Paradoksi është ajo, domethënë që është një foto, unë kur nuk kam qeshur në jetë, në atë mënyrë si shoh foton atje dhe jam me motrën time dhe me vajzën e hallës time, e cila për fat keq e rrëmbeu Covidi, Kleri. Kështu që ndjej dhimbje dhe bëj një homazh dhe për të me këtë foto, sa të lumtur, sa të gëzuar që ishim dhe ajo buzëqeshja ime atje është gati si një eko e gëzimit që jep fëmiria, do me bota fëmirore. Më pas, sigurisht kam një foto ngjitur me të shikoni, do me të nëjë foto është jashtë zakonisht interesante, sepse është gati unë jam në shkollën e mesme, dhe si shikoni kemi qënë në influencat saktuara, si kurse edhe sot gjithë brezat kanë influencat në ndryshme, dhe paka shumë është kjo një imitimi i flokëve të bitëcave, sepse ne kishim kryuar një grup, apo jo të rinjë, që luanim me instrumenta, do me të më bia jazzit, apo edhe bënim, këndonim këngët e Beatlesave, dhe kryonim këshu gjithmonë në për gjimnaze, do me të në lëviznim me shok, që luanin në për kitarë, në për fizharmonika, do me bënim danse, gjëra tira, dhe këshu në një ditë bukur, babai imi cili në them vërtet nuk e kishe kaq në preferencë faktin që unë po, si thuash, gati-gati po shkisja nga një rrugë e cila për babain mund të ishe më ekuilibruar se sa fakti që bëja këtë jetën në situash të natës, ta themi pse jo, në jetën e maturave që bënim, e mërëmeve që bënim. Dhe kështu që vendosi në një ditë bukur që të bëja një stazh në Vaun e Dejës. Dhe çuditshme është që në Vaun e Dejës, kur shkova, unë me këtë dëshpërimi që kisha, me këtë ndjenjë revoltës në familjes, si po më qonin, situash për tu, njohë për të njohur jetën në Vaun e Dejës, dhe nata e parë që shkova u ndodha përpara një njeriu që bëra çudi, sepse u ndodha në një dhomë me një njeri i cili gradualisht fillova të zbuloja që ky njeri ishte shkrimtar. Është foto aty e cepit ku jam me Kiço Blushin. Dhe kështu ne jetuam së bashku në Vaun e Dejës së dy në një dhomë dhe gradualisht filluam pastaj Kiço. Unë i sfegoja se si unë kam dëshirë që të i përkushtoj më artit, isha parasysh, isha një shkrimtar për para, dhe kështu i vetë vetë ju filluan nga cmime të ndryshme dhe po të shikoni e shumë simbolike foto, sepse
kisha më vinte nga njerë për të shkruar gjëra që kisha, për të memorizuar gjëra në një farë mënyre që të filloja të ambaja gjallë pasionin tim. Mm-hmm. Dhe prandaj më sjellë një lloj, si thuash, edhe kjo një lloj nostalgjie, një lloj homazhi për të, pa ditur kurse si në paradoksin e kohës, si pastaj ne do punonim pas kaq viteve në kinostudio bashkë, dhe pas kaq viteve do ishim bashkë, siç është foto tjetër jam me Kiçon. Do me thënë, është kjo është para se Kiçon të vdiste, do me thënë, shkonte nga kjo jetë, dhe kështu që jam në atë foto dhe mendoj që edhe këtu jemi dy miq shumë të gëzuar me njëri tjetrin. Do me thënë, mendoj një udhtim se sa i gjatë ndodhë në jetën e njeriu kur mendon, që asnjëherë nuk e mendoja kur që mund të kisha këtë mundësi të gjeja një shkrimtar dhe të jetoja në një kohë kur mendoja që do edukohesh edhe do njëja jetën atje. Pastaj do me thënë, kurse si nuk do mendoja që do punoja në kino studio së bashku me Kiçon, dhe plusi do ishte profesori akademisë filmit Marubi për lëndën e skenarit prej vitesh, ku dolën një pjesë e madhe e studentëve tonë, apo jo që studion për kinematografi dhe televizion në Akademinë e Filmit Marubi. Sot dhe një histori me të vërtet interesante, se ka pas shumë raste ku në preteksin e këtyre transferimeve nga Tirana, t'jen krijuar shoqëri të forta, po edhe takohen intelektual që sot janë të rëndësishëm në jetën tonë të qytetit, në si është rasti juaj në Vallën e Dedës. Shumë e bukur. Unë plus asaj mundet kisha ndodhur, unë për shkakun po e kam menduar disa herë të gjë, po sigurisht të isha në një dhomë me një njerëz që nuk kishte lidhje me artin. Do të thënë gradualisht ky pasioni im nuk do ushqeje më, do të kalonte në një sferë tjetër, do filloja të kuptoja që në fund fundit pse unë, mbase babai ka të drejtë, mbase babai që donte të bëhesha patjetër arkitekt. Mendoj sigurt isha me një inxhinier apo jo me një arkitekt atje dhe gjithë puna e tij do ishte si të unë të ndikohesha nga një profesion tjetër. Kështu që e quaj një vërtet një influencë që në një farë mënyrë Kiço u përpoj që të ma ushqente, nuk më la që të ma fashite një ndjenjë e brëndshme ime. Ja. E marrë mandë të mishte grupit të Beatlesëve? Kujtojt një nga shokët? Po, ka qënë, nuk e di ju, nëse një, ne i thonim Gjeku që luante edhe në lojti pasaj në për një kohë të gjatë në orkestrën e ansamblit Radio Tiranës. Po. Dhe pasaj ka qenë Fredi, që bëj homazhe për të, Fredi, i cili merrte leksione nga Alfons Balliçi, i Elbasanit, ka qenë me fagot Platoni, do të thënë bënim një grup, ishim grup njerëzish të cilët vërtet në një farë. Ishte nga Beatlesat pak po, ideali i jot. Urdhro? Kush nga ata të Beatlesave ishte pak? Do të thënë, të them vërtetën, unë nuk është se isha kaq po disa thonë një fjallë, si që janë këto humoret i kryojnë me këngjan më shumë kjo, me këngjan, me një fjallë, dhe unë pasaj përpijisha si që shikon, do me dhe në të vija dhe këto basedat pak. Po për me kartë një mëndër. Pra të shkoja, shikoj, po të shikosh një krehen, gati ishte një krehe, sepse këshu vjen mosha. Do me dhe në tani që e shohë më prodhon të qeshu, natyrisht e gjë, nuk jam më asë që të luaj në, madje, duke qenë se jam i martuar me një grua, muzikante, pianiste, do me thënë, gati më duket kur marë guximin në njerë që të kushtoj në një, qofte të ulem në një instrument, apo jo, e kuptoj se sa i pavlef shumë jam, se sa... Do shkojnë dhe ke. Rim ke fote radhës që e kemi tituar shkollë imi. Po, si që shikoni, do me thënë, shkolla unë në fillim kam studiuar në fakt, punova për një kohë si figurant në teatrin me njëherë u ktheva si figurant në teatrin popullor dhe atje mbaj mend që kam ishe ngjarje në fabrikë, luante Naim Frashëri dhe Kadri Roshi. Dhe një moment saktuar mora guximin të imitoja Naim Frashërin. Dhe ato filluan të qeshin me mua dhe unë atë pata një pendesë, ose atë që ishte një guxim për të marrë që i bëra Naimit për t'i thënë, a do më dëgjoni mua se si ju imitoj unë juve. Dhe pastaj pa të nesmen, pastaj më tha që Naimi tha që pa tjetër do të fillosht në për aktor, të studiosh në Institutin e Arteve. Dhe këshu ndodhi, dhe ashtë konkursin, pra më stimuloi që unë të shkoja, dhe për çudin time, pedagog të fjallës artistike kisha Kadri Roshin. Do vetën, pra më tej pasaj me këtë inerci nga Institutin e Arteve, unë vajta në Bukuresh, ku bëra studimet për regjizur dhe televizion, dhe këshu që në atë kohë të gjithë ne studentët, si kurse ndodhë dhe sot në Akademinë e Filmit Marubi, neve studentët që kemi, apo jo, luajnë vetë në për filmat e tyre studentët, dhe këtu jam eksakt duke luajtur në një film studentor. Mm-hmm. Për fat të keq, do me thënë, nuk i kam mundësi që të kem filmat që kam realizuar atje, po më ndodhë një qudi, pas 35 vjetëve një regjizor që quajtë Sokol Keraj,
vjen nga Bukureshti dhe më sjell një film që kisha realizuar në moshën 22 vjeç dhe ishte një gjë fantastike. Student. Sepse filmi që ka sjell ai është një gjë vërtet një më bën të reflektoj shumë për jetën time, është një gjë që flet për fuqinë e, si thua, manipuluese të mediave dhe po flas për vitin apo jo 72-73, akoma kur ishte aty regjimi totalitar, regjimi Ceausescu dhe pasaj kur kam bërë filmin Syri Magjik, koproduksion me Gjermanët, që është po i njëti, po prap fuqia manipuluese e medjave, shikoj që çan ngjashmërie kishte filmi kur isha në moshën 22 vjeç me filmin që bëra kur isha apo jo në moshën e kam bërë filmin në 2005, domethënë isha 55 vjeç. Kështu që shpeshherë domethënë shpeshherë artisti ndodhet përpara brengave, dilemave, të cilat e lidhin si thua si një si them si një pikpyetje e madhe që ka i me veten, që ka me realitetin që rrethon, me botën, me gjithë atë pyetjen që është esenciale nga njëri tek njeriu, ku jam, kush jam unë, domethënë kush jam unë në raport me veten, me të tjerët dhe me botën që më rrethon. Interesante. Kemi edhe një foto tjetër që është kujtimi me Norën, e kemi quajtur. Pra, kjo është domethënë një udhim i jashtëzakonshëm. Di këtë gjë që në atë kohë kur unë isha në Institutin e Arteve, natyrisht gjithmonë dua të falenderoj një bibliotekare që ka qenë në Valdete, sala e cila na jepte mundësinë që të shikonim shpeshherë literaturat ndaluara, por në të njëjtën kohë ka qenë edhe Valdete Alia e gruaja e agronalist në bibliotekën e Institutit të Arteve. Dhe kështu që neve shfryzoja gjithmonë literaturë që ekzistonte, sepse edhe në atë kohë kishin literaturë që quhet literatura e rezervuar. Dhe unë shpeshherë merja libra të themi ose kataloge pikturash dhe futa nëpër studiot ku ishin këto pianistët ose pianistët, sepse e quaja si një vend më të sigurt, se ato ishin gjithmonë të studimet i bënin individuale dhe kështu që bombardoja veten edhe me muzikë edhe me literaturë, unë zotroja gjuhën italiane në atë kohë, edhe kështu që kisha mundësi të lexoja, domethënë, qofte dhe të shikoja kataloge pikturash. Edhe kështu që ndër të tjera shtektime, po gjithmonë kam patur një refuzim sa herë që kam tentuar të afrohem tek Nora, për domethënë që gjithmonë për Norën unë isha një çmendur sepse kisha një lloj veshje të një natyre që nuk përkonte shumë, një lloj shkapërderdhje time dhe ashtu ka qenë natyra ime. Dhe kështu që nuk e dinim asnjëherë që pas sa kohësh Nora erdhi në Bukuresht dhe në një ditë bukur apo jo, mi thash nuk e di kush të solli ty kaq pranë një të çmenduri. Edhe kështu që vetvetiu krijuam një lloj relate, unë shkoja pasaj po prap të bëja të njëjtin ritual në studion ku ajo bënte kështu dhe u krijuam një lloj relate e cila atë që thon francezët na pranojnë që të mplakemi bashkë në dashuri që kemi për njëri tjetrin. Sa e rëndësishme ka qenë është ka qenë të mbetet Nora në këtë çrregullsinë thonjë za tjetër stënde për ta vënë në binar. Besoj që është një çrregulli artistike në kuptimin. Artistike gjithmonë. Domethënë besoj që por ajo që është e rëndësishme mendoj që gjithmonë mendoj për një regjisor, domethënë edukimi muzikor është shumë i rëndësishëm dhe jam i bindur që shpeshherë edhe duke qenë në një shtëpi të kufizuar sikurse ishim ne, Nora jepte koncerte në mënyrë të vazhdueshme, përgatitej me orë të tëra dhe kështu që atë gjë që unë e përpoqja ata gjëra nëpër studio të ndryshme, shkollash apo institutesh apo konservatorin e Bukureshtit e kisha tani në shtëpi, kështu që mendoti gjithë ajo gjë krahas kohës ku unë lexoja, studioja në një dhomë kuzhin ku jetonim, dëgjoja edhe pianon brenda në të dhomën, kështu që ishte një lloj ushqimi shpirtëror i vazhdueshëm. Kthehemi me fotën e rallës, e kemi tituluar pas degës së Kadri Roshit. The pak më parë që ti ke pas kontakte në Teatr Kombëtar me sigurisht, domethënë kjo është një e bërë në vitin siç e dini, është viti akoma 81 kur Enver Hoxha ishte gjallë akoma. Dhe kështu që një debat shumë i madh është bërë lidhur me foton e cila është është më falni korniza e cila është pa foto. Dhe po të shikojnë dhe të hapen sot të gjithë proces verbale të mbajtura për cenzurën që është bërë filmit dhe skenat janë hequr filmit, por ka shpëtuar në kohë kjo pas shumë argumentave që jepnim që është akoma në rregullime si për studio dhe prandaj mungon foto, por gjithmonë ishin aludimet sepse monologu që bën Robert Drenika përball fotos Bosch të çonte mendjen se të gjithë këto pushtetarët kushdo që tjetë kanë në të njëjtën kohë atë ndjesinë
e përjetësisë së vetvetes. Dhe kështu që mënyra se si fliste ai në një kornizë bosh, ishte drejt për drejt aludive për kohën, dhe që e gjithë pasaj, gjithë struktura e Çajupit, gjithë mënyra se si është ngritur nga ana dramaturgjike, natyrisht janë përpjekur që të shmangin lloj, dhe kjo është një nga akuzat që u bë atëherë, që shmangur ta bani popullor, ta bani kombëtar, sepse më tepër është parë si një tragjikomedi, të them, edhe me një konotacion disi të një kinematografie më ekspresioniste në vetvete. Titulli i filmit si është, ta kujtojmë pak titullin e filmit? Ky konsiderohet në vazhdim, po me të njëjtin titull, Pas vdekjes. Pas vdekjes, sepse ka qenë filma të tjerë, sikurse ishte Prilli i thyer, i Kadaresi duhet ndryshoja titullin e filmit nga cenzura. Interesante. Ju keni bërë pastaj shumë filma në atë kohë. Në gjithsej unë nuk kam bërë shumë filma, unë kam bërë gjithsej në gjatë kohës, unë kam punuar, do me thënë, para 90-ës, kam punuar rreth 10 vjetë në atë sistem, dhe këshu që se në fillim kam qënë një asistent regjizor, tek filmat, tek Piro Milkani, tek Fehim Moshafi, dhe pastaj këshu në mënyrë graduale jam futur në kinematografi. Sigurisht, ajo që kam bërë në fillim ka qënë në një me Esat Mysliun, që bë një bashk autorsi me ata ishin katër, pasaj me Piro Milkanin tek filmi Ball për Ball, dhe pasaj jam shkëputur duke qenë regjizor më vete, do me filmat që kam bërë. Dhe kështu që efektivisht kam bërë jo më shumë se 10 filma, dhe kjo është totali, nuk është se unë kam një kinematografi me numër shumë të madh filmash. Po besoj që ajo që jam nisur, që të kemë, si thuash, të plotësoj një tablo kohore të asaj që kam menduar unë që plotëson një lloj historiku të asaj që kam menduar për vendin tim, mënyra si e kam parë, qoftë edhe në kohën e mesjetës, siç është ose perandorisë otomane, apo këtë fillimin e luftën e që është bërë për gërmat latine, pra, që është fantastike në këtë rast, edhe dhuratë e madhe. Vetëm ballë për ballë një nga filmat plus, me cilën, me cilët krenoni, që vetë foton e rallës. Plus, do me thënë, në kuptohet. Në këtë rast, është një, edhe këtu është ngritur me një paradoks, se gjitha, si që tha, shpesher, kombinimet janë me paradoks, shu që kam patur një shansë të madhë me Kadaren jam një orë kur kam qenë student, kam qenë krejt thjesht në raportet e një njeriu që adhuronte një idhull, një njeriu dhe kur nuk kisha menduar në jetën time, dhe me këtë duha t'i them çdo të riu të sotëm, asgjë nuk është e pamundur në jetë, dhe kur në kurës nuk mundet asë njeri të mendoj që të niset nga fakti që do i duken ëndrat të paprekshme dhe ëndrat e largë, ta përkundra si mi afton të ekzistoj një vullneti mirë dhe një dëshire mirë dhe gjithdo gjë arrijet. Dhe në këtë razë, me të nuk e mendoja kur në kurës si në një ditë bukur, unë do të kisha atë loj raporti miqësor që kryova me shkrimtarin dhe në të një të kohë do bëja dy filma së bashku me të, sikur se është Prilli i thyer, pra me titull të paftuarit, edhe në të njëjtën kohë filmin Ball për Ball, ku është dhe Piro Milkani. Tjetër paradoks është sepse në një ditë bukur, si shikoni aty është familja ime, është Nora, është djali ime Oli, është Magali, edhe në të njëjtën kohë Tom dhe Liv, që janë, pra ne jemi, kjo është familja ime, si thua, e ngushtë, edhe një ditë bukur i ftova të shkonim dhe të vizitonim në ndecën 105. Dhe për to ishe një paradoks, se nuk mund të mendonin kur se si Magali është franceze vetë dhe nuk mund të kupton dhe se ç'është, apo jo, qofte dhe djali im ishë rritur, apo jo, qofte me studimet e bëra, nuk ishe shkuar në njëherë për tishe për balë faktit të një nëndese me cilën ishë ngritur filmi. Dhe për më tepër ku flisja pasaj për në të njëtën kohë për nipin dhe mbesën time, dhe këshu që mbetet një foto e cila në një farë mënyre na jep një mundësi që shpeshherë të shtektojmë në gjëra kohore të cilat duam apo nuk duam lidhin kohë të ndryshme, sikurse ndodhi paradoksi, sepse tani, siç pa do me thënë u dha dhe në për mediat shqiptare, që kjo që u bë tani Defender, që ishte me trupat e NATO. Defender me trupat e NATO-s, në një ditë bukur u ndodhën para ndeses 105 apo jo. Dhe kështu i ka shumë paradokse vetë në mënyra se si historia i përplas fenomenet, ngjarjet nga më të ndryshmet. Ajo që do thoja dhe do përfitoja në këtë rast, me qenë se jam në televizionin tuaj, unë e ndjej që në ndecja 105, në fakt, gjithë pjesa e fundit nga erozioni, po fillon të gryet edhe, do t'ishte, më fani,
Lutem, lutem. Do të ishe shumë e dëshërushme që të gjenë mundësia që të arrijej të ngrijej, të vendosej diku qoftë edhe në këtë në shkollën e mundshme të Marinës apo diku, sepse po të shikoni në Paris, në atë që quhet Cité des Sciences, qyteti i shkencës, aty është ngritur një nëndece dhe shërben për shumë vizitor, ajo është luftës parë botërore, por jam i bindur që kjo nëndece e 105 për mos u gryer nga erozioni, nga kriprat, është bërë mirë që është mbajtur dhe kaq. Dhe më kujtohet në atë kohë ka qenë Paneli Majko, ministri i mbrojtjes, i cili së paku sepse ato tre të tjerat kanë shkuar fatkeqësisht në metalurgji për të shkrirë për hekur. Kështu të kuptojmë një gjë që këto objekte që i kemi, duam apo nuk duam, mbajnë histori, ashtu sikurse e dini, në Hudson River në New York janë të gjitha vendosura apo jo gjithë këto mjetet lundruese, dhe kështu që shpeshherë njerëzit shëtisin, i shikojnë ato madje që fëmijë kur janë, sepse kështu i ngjallin dashurinë për vendin. Nuk është dashuria për vendin abstrakte, dashuria për vendin është që në fëmijëri kur ti fillon të identifikon historinë tënde, qoftë nganjëherë dhe me objekte të cilat mbartin historinë në vetvete. Pa, kjo është një sugjerim shumë interesant, ndoshta për Ministrinë e Kulturës dhe të Mbrojtjes, ardhur nga zoti Çashku, kështu që me këtë sugjerim e mbyllim pjesën e parë të galerisë. Pas 2 minutash dashuri, vetëm 2 minuta kthehemi sërish me këtë bisedë kaq interesante me zotin Çashku. Rikthehemi sërish në bisedën me zotin Çashku në galeri dashurmiq. E lam ke mbas finit ballë për ballë në ndërtesë 105 që është kujtim shumë i bukur. Aty është një vend shumë interesant për të bërë foto në verse. Shumë njerëz kalojnë, duke di sa është e vështirë të arrihet ke në ndërtesë 105. Është e mbrojtur nga forca ushtarake, po, si. Exact, duhet është akoma një muze. Akoma nuk është shndruar dhe di që është me leje për të hyrë, por besoj që në një të ardhmen do ta shndrojnë sepse do ishte interesante të shndrojë urgjent në një muze në natyrë siç janë. Me Xhulieta Mazinin është foto e rallës dhe dal nga dal afrohemi. Kjo është një kujtim fantastik, mendoj në kur takimi që kam patur me të, unë kisha një lloj fakti që isha studiuar dhe kisha një informacion për gjithë karrierën e saj dhe në një ditë bukur ndodha në Montpellier në një festival me filmin që kam realizuar Prillin e thyer dhe që papritur në lulishte pash që e ftuar ishte edhe Xhulieta Mazzini. I afrohem, thashë edhe njëherë që kam përmendur që flisja në gjuhën italiane dhe i afrohem dhe në fillim ajo më tha, je italian? I thash, jo, thash, unë jam shqiptar. Shqiptar, më tha mua, dhe ishte një befasim i madh për të, tha, më duket sikur është një kozmonaut që ka ardhur nga një planet tjetër, tha, se unë kur nuk kam parë në një shqiptar dhe pse jemi kaq pranë. Dhe pasaj më tha që për shëtitit që bëni me Federico Fellinin, Buzdetit, dhe gjithmonë kur e përfytyronin atë vend të pashkelur për te Adriatikut, në fantazin tonë të ngrije si që është tek Oto e Mezzo, gati një loj që keni parasysh filmi, kur Marsojani ngrije. Po. Dhe që ati një gjë skeletore që ri, po një skelet që cili është i paprekshëm. Dhe këtë loj imajji, dhe unë sa po erda në Shqipëri, bëra një artikull që lotët e Xhulieta Mazzinit ishin lotë gëzimi apo idhrimi, sepse kur u ndam, ajo mbushi syt me lotë, apo jo më përqafoj, më shtëngoj fort, do me thënë gati sikur si një ndarje se kur nuk do shiheshim. Nga ana tjetër, mendova unë që nuk është vetëm kjo, më pas se kam digestuar të gjë duke menduar që ajo mas e ka menduar të gjë që më ka mëshiruar në një farë mënyrë, për njëri i cili do me thënë shkon në një vënd si kur se konsideroj Shqipria për to, gati si një burg i madh. Nga ana tjetër, unë e mendoja që lotë e saj ishin për një lloj gëzimi që patë mundësi të shprehnin, të takonim njëri tjetrin, dhe kështu që kam mbetur artikullin e kam botuar te gazeta Drita në atë kohë, dhe pati shumë edhe ajo diskutime, galudime, sepse do të thotë që janë këto lotë që të Xhulietës, sepse Xhulieta ka qarë duke të takuar ty. Dhe kështu i shpesh herë gjërat projektoheshin nga njërë qovë dhe nga një titull i vetëm, apo jo që i jepnin konotime, si thuash, politike të një drejtimi apo të një drejtimi. E cilit vit është kjo foto? Të kujtohet pak a shumë? 86-ën. 86-ën. Personazh i madh, a? Është një mendoj unike kur
besoj që edhe ti vetë duhet të kesh parë filma. Tanë gjë për Fellinin e pyetën ndonjë gjë. Ja pra kjo ishte, domethënë gjithmonë ishte kjo ndjenja e Fellinit kur bënin shëtitje të buzdetit, gjithmonë sa herë hidhej shikimi, në gjithmonë neve kur jemi sikur se ka ndodhur me ne, ne hidhnim shikimin te një gjë ndaluar, sepse shkonim në buzdetit apo jo dhe andaj mendonim që është tokë ndaluar. Mendoti se po të njëjtën gjë kishte për një artist, domethënë për artistë të cilët e shikonin dhe pse jo, njerëz të cilët mendonin që i kishin krejt mundshme të realizonin filma, sepse një pjesë e madhe e regjizorëve shtisin edhe realizonin filma edhe në përvende të tjera të botës. Dhe vinë vitet 90, që ju bëheni aktiv në shumë drejtime. Kemi një moment që ka të bëjmë me grevën e urisë, rënien e bustit, pra, do të thënë ndryshimet e mëdha. Në atë kohë kam pas shkruar disa artikuj në para viteve 90, të cilat pasaj kinostudiove ka qenë një pikë rezistence, ka patur disa gjëra që kanë ndodhur në kinostudio në atë kohë, qofshin me njerëz të cilët u larguan sikurse ishte Elvira Dones, u largua nga Shqipëria, provokoi një situatë caktuar në kinostudio. Pastaj ishin ngjarjet që kishin ndodhur me atë të Tiranës, me njerëzit të cilët ishin, si thuash, pjesë e disa prej tyre ishin të kinostudios, edhe kështu që u bën disa mledhje në kinostudio, ku vinin gjithmonë antar byroje, edhe kështu që pati një lloj rezistence dhe një përplasje të brendshme. Po një qendër kinostudio është vërtet. Edhe kështu që u krijuan një gravitet. Ndërkohë, domethënë, kishin filluar disa njerëz të krijonin kontakte. Kontaktet e mia të para kanë qenë sepse një pjesë e familjes, edhe njerëz të familjes që kisha në burgje, domethënë kuptohet, por dhe miq, edhe shok, edhe njerëz. Unë kam pas njohur përpara, domethënë kam qenë shumë mik i ngushtë me Bashkimin Sheun, po kështu kam pas njohur Lubonjën, kam pas njohur njerëz të cilët ishin në përburgje në atë kohë, kështu një impenjimi vinte gjithmonë në një farë mënyre që të kisha një angazhim dhe një impenjim. Dhe pati disa njerëz që në duke qenë se kishin filluar të ndryshonin raportet mes asaj ngjarjeve që ndodhin në Europë në lindore dhe kështu edhe vendi jon pa filluar që të vinin disa të themi njerëz të cilët po fillonin, qofshin gazetar, qofshin njerëz të cilët dhe mbaj mend kontaktin tim të parë me Melanie Anderson që vinte nga Amnesty International. Dhe kështu që takimi im i parë që ka qenë me të ishte domethënë për të ditur për të burgosit politik në Shqipëri. E kështu që vetvetiu kjo më shërbeu që të marrë një informacion më të plotë, ato kishin lista të sakta të gjithë burgosëve politik në Shqipëri. E kështu që vetvetiu më erdhi si një vokacion i brendshëm për gjithë ato motive që të kisha jo të rendja për të krijuar të isha pjesë e partive politike, po të krijoja forumin e të drejtave të njerëzit. E kështu që së bashku me kolegë të tjerë, jo vetëm, domethënë krijuam forumin e të drejtave të njerëzit, ndërkohë paralel po krijoi edhe një gjë tjetër që ishte një instrument, si thua, i qeverisë dhe më vonë u bë Komiteti i Helsingit, po fillimisht ishim forumi i të drejtave të njerëzit. Di këtë gjë që në një natë jam ndodhur në Hotel Dajti së bashku me Besnik Mustafain dhe atje kemi takuar Ylli Popull edhe në të njëjtën kohë edhe këtë Arben Puton dhe kështu që morëm kontakte më njëherë me agjensinë AFP, Besniku njihte ato dhe e proklamua më njëherë forumin e drejtave të njeriu pa qenë akoma i legjitimuar nga shteti shqiptar, nga qeveria e atërshme, sepse Ramizalia po përpiqe në të njëjtën kohë krijonte një strukturë tjetër për të pasur drejtat e njeriu. Kështu që neve duke shpallur këtë gjë, si thua, nuk lam mundësinë që dhe për më tepër që kishim marrë deja kishim materiale konkrete dhe kështu që gjithë angazhimet dhe më pas me erdhën, për shumë gjithë fotot që kam aty janë foto. Kemi dhe një në vazhdime. Të cilat janë qoftë greva uri studentëve, qoftë foto, unë kam një galeri të madhe fotografish, të cilat besoj do vinë kohë për t'i bërë ekspozit, për t'i, sepse janë fotot pa fundme që kam bërë në atë kohë. Ashtu si kurse, po të shikoni, është një foto unike, ati është foto e ati shoferi që të rikhte monumentin e Enver Hoxhës. Dhe është foto e cepit të poshtë. Exact. Do me thënë ajo foto është foto e vetme e ti një dit, apo jo, unë e kam bërë me dije këtë foto dhe nëna e djalit që është atje, djali është në Gjermani, erdi dhe më pas dhe vetë djali dhe i kam dhënë foton dhe është një dhurat unike e tyre, sepse ka një foto të vetme të njeriut i cili tërhoqi
monumentin e Enver Hoxhës për të rënë dhe për ta tërhequr pastaj drejt qytetit Studenti. Po kjo, domethënë se ju patët një aktivitet shumë intensiv në favor të burgosur politik. Kjo është edhe për shkak të influencës fisit nënës patjetër. Unë mendoj ishin disa, apo disa, ishin kemi foton e radhës, kemi me burgosurit politik. Ishin disa. Për shkak këtu jam në një ngjarje shumë delikate. Po të shikoni, kam shkuar brenda natës me Elsa Ballaurin në ishim akoma forum, sepse në burgun që quhet Përparim në Sarandë, të burgosurit ishin, po të shikosh ato lart, janë burgosur politik të cilët ishin akuzuar për atentat ndaj Ramiz Alis. Do me thënë, në të njëjtën kohë, po të shikoni në anën tjetër, është një foto ku disa të burgosur mbajnë peng një gardian i cili është sjellë, do me thënë, në mënyrë krejtësisht agresive me to, dhe ato në një ditë bukur e mbajtën peng atë dhe nuk e lejonin që të lëviste. Dhe shikoni se gardiani ka foton e Enver Hoxhës prapa. Shoh, gardiani ishte i mustaqe me veshjen e oficerit. Eksakt. Dhe ndërkohë poshtë është një i vdekur. Dhe tani ishte një situatë shumë delikate e krijuar, sepse familjarët donin që të nxirrnin të vdekurin që ishte brenda atje prej 3 ditësh dhe ishte akoma koha, e cila kalon një kohë dhe kufoma fillon edhe kërkon kushtet saktura për të mbajtur gjatë, dhe kështu që ishte krijuar një situatë sepse i burgu rinte i rrethuar me forcat e ndërhyrjeve dhe me forcat e ushtrisë, ato nuk e lejonin, gjithë burgosërit nuk lejonin që askush të afrohej, sepse kishin marrë masat që, do të thënë, në qoftë se do të digjeshin, do të bëje një hata e madhe brenda në burg me gjithë. Dhe kështu që neve u futëm për të negociuar në mënyrë të tillë që të paktën të dilte kufoma e kësaj dhe pasaj dole me një deklarat, sepse botua me njerë fotot e të burgosërve politik që ishin aty, sepse në atë kohë mohoheshin që eksistenca e të burgosërve politik. Dhe kështu që një pjesë e tyre, një pjesë, madje një disa fotografi kam shfaqur dhe më përpara në një televizion publik për t'i bërë me dije që këto njerës merrin fotografit e tyre. Dhe kështu që gradualisht ishte një proces që kishin filluar lirimit burgosërve politik, po ka qenë një përpjekje jo vetëm, mbaj mend që në një pjesë të betejave tona kemi shkuar me Lord Battle, nga britanikun Lord Battle, që shkonim, vizitonim, pasaj me Susie McLear, që vini nga, direkt nga Amerikanë, të cilët u angazhuan për të bërë gjithë të investigimet e të burgosëve politik në përburgjet si dhe tishin. Që i ka qenë një angazhim dhe një impenjim në atë kohë shumë në në muajt intensiv të viteve 91, mund tjetë dimëri 91 shi. Po, them 91, 92 se deri 92. Po, akoma regjimi dhe me të 92 akoma ishin burgosër politik, deri në mars 92 akoma. Atere, akoma ishin faza që po gjithmonë me idenë që s'kemi të burgosur politik, domethënë kjo i ka qenë. Nuk ka qenë kaq e lehtë që të pranoj ekzistenca e tyre, dhe pse në një farë mënyrë ato ishin ndarë në për burgje të cilat ishin të vendosur. Kështu që mendoj që pamërsisht nga kjo gjë, ajo që kam, fotografit që kam, jam i bindur që mbartin dhe këto histori shumë interesante për gjurmët e kohës, pasaj neve kemi shumë pak materiale në fakt, ju e dini shpesherë ato fotot që janë burgosur të lëvizin, jo fotot, po një imazh që qarkullon në gjithë televizionet, po thuaj se imazhit burgosur dhe në spaqë që ecin, dhe nuk kemi dokumentacion, dhe kjo është një fatkesi e madhe kur nuk kemi patur dokumentacion për të treguar, për shumë fotot që kam bërë këtu me burgje të ndryshme, do të për të parë gjëndjen e situatat e fjetoreve, dhe banjove, do me thënë janë kushtet dhe më thënë vërtet të pa imaginushme, janë çdo lloj imaginate. Do të bëj një ngacmim me zoti Çashku, natyrisht përgjigja e kësaj do donte një natë të tërë dimri, po sa më shkurtimisht, këto iluzionet që shkaktoi periudha e rënjes regjimit në Shqipëri të viteve 91-92, me Shqipërinë e sotme, mund të ecin gjërat ndryshe këtu në këtë vend? Nëse mund të jenë gjërat ndryshe, nuk e kuptova. Mund të ecin gjërat ndryshe në Shqipëri, duke pas parasysh optimizmin, entuziazmin që ju kishit në kohën e këtyre betejave me Shqipërinë e sotme? Unë mendoj që atë që mundet vërtet ta ndjejnë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri dhe çfarë po ndodh në Shqipëri, e ndjejnë ato njerëz që kanë një kohë që janë distancuar, kanë hikur, për shembull kam shumë miq të huaj që vijnë pas një kohe dhe nuk e njohin Shqipërinë që kanë lënë. Qofshin edhe pas para dekadave. Ne vërtet jemi në përditshmërinë tonë, jemi përpara dhe shpeshherë kemi konfunduar Shqipërinë dhe gjithë ecurinë dhe gjithë çfarë ka ndodhur në këtë vend
me faktin e politikës. Dhe pa kuptuar që sistemi në vetvete ka funksionuar në mënyrë të tillë që ka transformuar dhe nga veriu në jug, Shqipëria është krejt tjetër. Shqipëria është nuk na bën më fani se do ta them këtë gjë për shembull që nuk është ajo diferencë kur dilnim ne nga Shqipëria, qoftë në Maqedoni, qoftë edhe në gati na duke sigurisht një pjesë tjetër e botës ajo. Kjo është vërtet. Ashtu sikurse mendoj që edhe në aeroporte kur vim tani, zbresim nëpër aeroporte nëpër avione, kemi shumë të vështirë të dallojmë a është shqiptar apo është i huaj, kështu që duhet thotë që ka një lloj e gjitha begatia nuk është vetëm që vjen si fruti politikës, po vjen i faktit të një Shqipërie gjithmonë më të hapur, gjithmonë edhe më mund ta quaj këtë gjë më vizionare e individëve të cilët bëjnë challenge, kanë marrë përsipër rrisje, kanë marrë përsipër në të gjitha mënyrat të ndryshojnë ekzistencën e tyre, dhe kështu që duhet ta konsiderojmë, nuk pajtohem asnjëherë me njerëzit të cilët qaramanë dhe që gjithkohon thonë që ky vend nuk bëhet. Unë them që vetëm ato që janë miran mund të thonë që vendi nuk bëhet dhe më mirë se sa thonë vendi nuk bëhet dhe thonë sa të mirë janë ato vetë që thonë që Shqipëria nuk bëhet. Shumë e bukur kjo përgjigje, na pëlqeu. Jam gati krenar për pyetje, sepse kemi dhënë mesazhe për të rinj që na ndjekin. Kolonel Bunker është një gjë e rëndësishme e kinematografisë shqiptare. Domethënë këtu do durojmë pak inmodesti se s'të takon, do të thënë ti do kesh vështirësi ta pranosh këtë gjë, po është një film shqiptar që i kaloi kufit dhe ne krenohemi me Kolonel Bunker në kinematografinë tonë. Do të thënë është mjaft interesante fotot që kam sjell, edhe këto janë po prapë brenda paradoksit, i thash. Aty është një aktore polake, Anna Nerebeska, unë kur isha student, ajo luante në një film të Andrzej Wajdës, apo jo, dhe kjo bjondin ma gjepse, unë si student që isha, e kisha parë në ekran atje dhe thoshja me vetën time, do me tënë, sa gjë, do me tënë, si shtë ndodhë, shpesherë, shdo i ri filon edhe identifikon atë gjë që projekton si gjithë bukur, si një figurë që mund t'ishe inspiruse, se jo, për një kënajsi estetike. Ajo, Anna Nerebeska në film është një bjonde e jashtëzakonshme, gati-gati magnetike në filmin e Andrzej Wajdës, dhe kështu që tek unë kish fjetur një gjë e dikurshme, do me thënë, një kujtim gjatë kohës që ju ishit student në Bukuresht. Një studenti, exakt. Do me thënë e viteve 70. Exakt, exakt. Dhe kështu që vetë gati erimis adoleshentës. Më pas, do me thënë, do në çudia që pas viteve 90, zotria që është atjesh Josif Zegali, i cili shkruan dy letra, boton dy letra që i kështë shkruar e Enver Hoxhës. Dhe unë me njëherë marë përsipër të atakoj Josif Zegalin, sepse Josif Zegali kundështoi bunkerizimin e Shqipërisë dhe i shkruan dhe Enver Hoxhës, duke menduar që tani kishe dënuar grupi i këtyre që quhet puçistë ushtrisë. Josif Zegali shkruan dhe që nuk e mendon dhe gjithmonë që vinte bunkerizimi nga dëshira e Enverit, po duke sigur vinte nga dëshira e këtyre njerëzve të cilët ishin puçistë. Kur në fakt Enveri, do me thënë, e vërtetoj që nuk ishte fare të bënde kjo me puçistët, por e ja rëndoj akoma më tepër jetën në burg, duke e burgosur sërisht Josif Zegalin, dhe kështu që Josif Zegalit gjithë i shkruan një letër të dytë, dhe këto dy letra i boton në Rilindjen Demokratike të gazetës. Unë me njëre takoj Josif Zegalin dhe fillova të mbledh fakte dhe data lidhur me filmi Kolonel Bunker. Dhe kështu që me këtë rast, pas i shkrojta skenarin e filmit, me njëherë mundeshje të kryoj një koproduksion, sepse kisha inspirimin e një pianiste e cila jetoj në Shqipëri, Ana Maria, e cila po këshu pati një jetë tragike hungareze, pianiste, dhe këshu që për të mos a identifikuar me jetën e saj, bashkova jetën e Kolonel Bunkerit, pra të Josif Zegalit, me jetën e Ana Maris, dhe këshu që u futa në një koproduksion, pra erë të parë me një vënd perëndimor, pra ishte hera e parë Kolonel Bunker që bëri koproduksionin me Francën, Polonin dhe Shqiprinë, dhe me njëherë në kur kontaktua producenti polak, ai më dërgoi disa foto për të bërë casting, dhe ndër fotot e tjera ishte edhe kjo gjëja ma gjepse për mua, Anna Nerebeska. Dhe unë me njëherë më erdi si një, si të thuash, një fleshe fuqishëm emocional, dhe thash, po kjo, i thash producentit Filip Bajon, këtë dua unë ta marë. Dhe kështu që me njëherë fluturuam në Varshavë, u takova me Anën,
dhe kur i tregova anës si vërtet çka ka ndodhur se dikur un student jam vërtet i namoruar nga gjithë imazhi tënd, natyrisht u kalua një relax shumë i bukur sepse më njëherë ajo plus pëlqeu shumë rolin dhe fluturoi në Shqipëri dhe ajo ka luajtur si një artiste polake, kuptohet në gjuhën shqipe dhe për mua ka qenë një kënaqësi e madhe që një grua që nuk dinte asnjë fjalë shqip të interpretonte gjithë rolin e saj në gjuhën shqipe. Dhe jam mirënjohës, ishte një gjë të mirë sepse më vonë shteti shqiptar i dha një titull anës vetë si një artiste e huaj me reputacion europian sepse luante qoftë në filmat e Zanusit, qoftë në filmat e Andrzej Wajdës. Dhe kështu që i dha titullin meritave të artit, edhe ishte vërtet shumë e gëzuar dhe vazhdimisht jam në kontakt me të dhe e quan nga dhuratat më të bukura që është bërë dhe unë i them, ju keni bërë një dhuratë më të çmuar për ne, sepse ju interpretuat në gjuhën shqipe. Filmi ka marrë çmime dhe një ndërkombëtare pa fund. Me një fjalë, ishte i pari film që u fut në kategorinë Oscar, për herë të parë hapëm dyert dhe për kolegë të tjerë që do vinin më pas. Filmi mori në Festivalin e Venecias çmimin e UNESCO-s dhe pasaj një varg tjetër çmimesh për mos i rënditur vendet apo jo çmime të kritikës, çmime kemi shumë festivale. Edhe tre foto të fundit, koha fluturon, foto e radhës, Kosova. Bëj fjalë për vitin 98 edhe 99 këtu. Në fakt, unë kam bërë dy filma gjatë qoftë në 98, qoftë në 99, kam ndërë gjatë gjithë kohës në kufi, Tropoj, Kukës, në Shkodër. Dhe këtu, në fakt, është, po të shikoni mirë, ai është një femër, si që shikoni, shtatzan, dhe është në të njëjtën kohë edhe një djalë i UÇK-s që e përcillte femrën për të ardhur në Shqipëri. Të lindte këtu, por nuk dinte as vetë se ku do të shkonte, dhe pastaj shikoni pozicionin që janë të ulur atje përpara një dileme të madhe sepse ai do e lindte vajzën, këto, do të thënë gruan e tij, shtatzan, pa ditur se ku do të përfundonte ajo, dhe ai vetë do kthehej në front. Dhe kështu që po pse do thoni ju, dhe pse më impresionoi? Pasi ju shikoni foto me fëmijë atje. E duhet të them me këtë gjë dhe pse unë shkova në kufi dhe pse unë impenjova për të bërë qoftë Lotë dhe Sytë e Kosovës si film dokumentar, e bëra sepse në fakt prindrit e mi kanë, babai im, gjyshja ime, kanë ardhur po kështu nga të dëbuar nga sërbët, kanë ardhur në moshën, babai ka qenë i mitur në krate e gjyshes time, sepse gjyshja në fakt, gjyshi im është marrë me tregtinë e Kripës, merrte e Kripën në Kavaj dhe në përgjatë rrugës e Gnatia, kalonin, edhe kështu që atje në ranë Sevda, të themi me, i thonin Sevda, sepse përkon me gjyshen, mënyra si shma të regon dhe gjyshe me fjallën Sevda, dhe e mori gjyshen time me vete, për të, e mori në, ishin në shëngjerë, në fshatë këtu të Dajtë, ku ka qenë një hanë i madhë, ku kalonin gjithë to që bënë në karvanët. Dhe gjyshja, pasaj, duke qenë se ishte nga Shqipëria, dhe ishte nga Tirana, do me të në kërkoj me çdo kush kur sërbët filluan të përdorin genocid, se ishe koha kur gjithë bënin spastrimet e Rankovicit, atëre gjyshi vendosi bashkë me gjyshen edhe me fëmijët e vetë dhe me babajnë tim të vogël të vinin. Që i kjo foto dhe ajo gruaja që shtatzan më ka risjell gjithë kohën atë emocion të ardhjes gjyshit dhe gjyshes time dhe babajt tim këtu në reprezaljet sërbe. Interesante dhe kjo histori. Ky është moment interesant. Foto e radhës. Shkolla Marubi, ne këtu në Top Channel kemi regjizor Erion Nasanllarin që ka dalë nga shkolla juaj, kemi Arditin Montazhier, ka disa bashkëpunëtorë që kemi që kanë dalë nga shkolla Marubi. Dhe realisht është një shkollë unikale në vendin tonë, jo pse e keni krijuar dhe drejtoni ju, por shkollë interesante kinematografie. Më gëzon shumë fakti, me një fjalë, në qoftë se do ta thoja me një rrjesht të vetëm jetën time, çfarë është jeta ime, një njerëz që prodhoi ca filma dhe krijoi një shkollë. Domethënë është kaq e thjeshtë jeta e një njeriu i cili në fakt kur mendoj që nga 75-a, nëse një djalë i ri vija në kinostudio, edhe kështu që
ëndra ime ishte që të si të thuash të isha një sikurse e konsideroj veten time, edhe po dua të kem jetë tjetër, domethënë nuk mund të kisha jetën përveç se jetën e Kinasit. Dhe aq sa jam marrë me drejta njerëzit, por akti i fundit që mundet të bëja dhe për të shpëtuar gjithë atë si thuash shkatrim të Kino Studios ishte që të ngrija mundësinë e një antene të një shkolle, sepse siç e shikoni, pamjet janë lart, janë që mbulonin ferrat dhe shiu dhe gjithçka që hynte brenda në atë shkollë. Unë kam parë personalisht ka qenë një rënoi atë. Unë mua në kohën kur mua dha çmimi UNESCO-s, mua dhan dhe 26.000 dollar, të cilët më njëherë mendova që e vetmja mundësi ishte që ti ofroja, që të krijoja dhe të investoja në shkollë. Ashtu sikur se kisha më njëherë partnerët gjerman, francez dhe vendet perëndimore, dhe pse jo dhe ambasada amerikane që na fillim patën interesa që unë ta krijoja këtë shkollë. Dhe ndër njerëzit të cilët ishin njerëz të cilët që në fillim patën devotshmërinë është Vath Koreshi, i cili padyshim kishim një jetë që punonim në Kino Studio, por ai që në Zanafill u përcaktua dhe luftoja, ishte deputet në atë kohë dhe kisha akses tjetër qoftë në politikë, qoftë te Fatos Nano, se ishte kryeministër Fatos Nano, kështu që në këtë betejë të shkollës mu dha një ngastër e vogël pa menduar se do të ndodhin ato gjëra që në fund fundit do të pushtojë Kino Studio nga televizionet, dhe vetëm që do mbetet lufta për shkollën. Kështu që do të ishte një shenjë vetme që do të ishte ose shenjë e një rezistence ndaj kinematografisë, ose do shuhet edhe ajo dhe kështu i do transformoj komplet. Tani hym në vitin e 18 të shkollës, kështu që vicet rendin në mënyrë të pamëshirshme, pamërsisht se çka ndodhur, ka ndodhur pasaj seri të tëra, shkolla është shpeshherë ka pasur situata nga më dramatiket, me dhuna, me rrethime, me rraje, me sërraje, më nuk duhet futem te kjo gjë. Por ju shikoni një foto tjetër atje që është për mua shumë foto domethënëse, sepse me një herë sapo erdhi Zoti Rama në si kryeministër, pata një takim të parë me të, duke i menduar që shkolla Marubi duhet shpëtoj, jo për mua, unë jam një vdekatar që shkoj e vi, po shkolla Marubi duhet mbrojtur dhe duhet të vazhdoj si një mirë publike për të ruajtur kontinuitetin e historisë dhe kështu që edhe të kinematografisë dhe televizionit. Dhe kështu që në atë Zanafill një sër vendimesh qeveria dhe fundit që u mori ishte për të krijuar Fondacionin Kino Studio. Dhe kështu që Zoti Rama vizitoi Kino Studio së bashku me shoqen e tij Lindën, dhe për mua ishte një mrekulli sepse nuk kishte ndodhur ndonjëherë që të pas shumë betejash, seancash, gjyqjesh, rrajesh, dhunash, të vinte një njerëz dhe të thoshte që Marubi duhet të ekzistojë sepse Marubi është kontinuitet dhe është vlerë historike. Dhe kështu që në këtë drejtim e konsideroj një natyrisht një reagim të një artisti mbi të gjitha dhe pasaj të një politikani. Dhe kështu që ruaj mirënjohje ndaj të dy këtyre njerëzve, qoftë Vath Koreshit, qoftë edhe Zotit Rama. Ashtu sikurse dhe me aq gjë simbolike të asaj kohe të Zotit Fatos Nano që firmosi, dhe pasi unë kam qenë në konflikt shumë të ashpër qoftë dhe me të dhe me të tjerët, përgjithsisht, domethënë nuk e ka shumë të komode artisti kur mburr politikanin ose qeveritarët ose njerëzit e tjerë. Në këtë rast, po nga një herë dua të them njerëzit që lën firma, hedhin firma të cilat vendime të tilla i shërbejnë kulturës dhe i shërbejnë historisë, janë vlerë për tonë në radhë parë dhe jo për atë që merrin iniciativat. Kështu që dhe ka nga njerëz si kanë hedhur firma për të dëmtuar ose për të shkatruar ose për të krijuar trauma të mëdha tek gjithë bota kultura në ndërsi, ato do të jenë vërtet me një ndëshkim shumë të madh në gjithë historinë dhe koha do t'i ndëshkojë shumë. Unë mendoj që nuk jemi në kohën e kohët që kanë ardhur, domethënë janë një kohë probabilitete, shikoni që kudo, edhe jo vetëm brenda vendit ton, por dhe jashtë vendit ton, kudo që janë artistët ton, harta kulturore e artistëve dhe njerëzve të kulturës nuk është më krahasimi vetëm me vetveten apo jo, po sot maten potencat me kapacitete ndryshme nëpër botë, me artistë të mëdhenj nëpër botë, dhe për këtë duhet jemi të lumtur. Prandaj unë jam nga njerëzit që në një farë mënyrë mund të them që jam shumë optimist për mënyrën e të menduarit dhe të mënyrën e shikimit të gjërave, po jam në të njëjtën kohë pesimist se më pëlqen ta pasuroj jetën time dhe me një dimension që njeriu duhet ta ketë pjesë
vetvetes në mënyrën e një qëndrimi shpeshherë, që pesimizmi mund të jetë një pasuri që të jep mundësinë ty të hedhësh dritë në forma vizionare për të ardhmen. Do thua vetëm po se jo, e ke një projekt filmi të shpejt, të afërt, afat mes, afat gjatë? Në fakt janë shumë gjëra. Të Kolonel Bunker? Në fakt jo, nuk më bëra syrë magjik dhe pasaj si shtash bëra dhe këto të produksionet tjera. Ajo që kam, unë kam një peng të masë, sepse kam qënë, kam bërë casting në LA, kam shkuar dy herë, kam patur takime me producent, kam dy skenar të cilët janë në Gildin Amerikan të regjistruar. Mirë po ngjarjet që ndodhen te Marubi, edhe gjithë dhuna e përdorur dhe gjithë mospostuan gjithë agendat. Unë ushqeja absolutisht një gjë të jashtëzakonshme, sepse kam mjaft lidhje në Amerikë. Si dhe rinë pak me honoris causa, se kjo është dhe foto e fundit për në këtë bashkëbisedim. Në fakt, unë kam studiuar në të tjera përveç faktit që studiuar në Bukuresht, pata shansin në 93-shin të bëj studime post-universitare në Columbia University, dhe më pas do me thënë lidhjet në vazhdim që kam patur me Amerikanë dhe me... Se jo, në Utica University kam shkuar, kam bërë dhe takime me studentë, kam dënë dhe kështu që vetë ju. Ajo që ishte impresionante, ishte që kur nuk isha menduar në jetën time, se nga një universitet Amerikan në New York, do më jipi titulli, do me thënë do, isha këtë ndërë të quesha doktor honoris causa, dhe ajo që ishte impresionante, e arzakonshme ishte se kur është u bë himni Amerikan, që i petë ishim 5.000-6.000 veta brëndën në salë, është stadium i madhë, dhe unë pash atje që nuk dhja që kishe dhe shqiptarë atje brënda, dhe kishe njerë si ngrinin flamurin shqiptarë brënda ati mjedisi, dhe më pas pasaj pyeta po që janë ato njerë si ngrinin flamurin, dhe gjeta që aty kishe student shqiptarë që studionin, apo jo, dhe kjo ishte nga gjërat më prekse, se dhe gjoja himnin Amerikan, unë baja këtë gjë në dorën time, dhe shikoja flamurit shqiptare të studentve që studionin në Amerikë. Në leo, zonë Gjashku, ndihemi edhe ne pa krenar për këtë honoris causa, se e ka marrë një bashkombo së si që është rasti juaj. Ishte gjithçka në këtë galeri, ne me ju mund bërim pa fund galeri, dhe ku i dihet në të ardhmen me gjithë të materiale që keni. Falenderojmë sërish për prezencën në studio, dhe na jep një sugjerim të fundit për ne njerëzit që bëjmë televizion. Një sugjerim, shkurt. E vetëm e gjë do doja që të kryoje një loj gjithmonë. Unë mendoj që efekti vazhdojnë akoma tjetë. Nuk mendoj që media sociale do shuajnë televizionet, sepse nuk mendoj kurrësi që në të një dhe kohë televizionet do largoni vëmëndi nga kinematografia. Kështu që duhet të ushqej në vazhdim, që duhet të mbajtur. E vetëm e gjë që do të sugjeroja që televizionet duhet të dalin nga kjo centrifuga politike që unë e quaj, sepse juve jeni në gati blokoni në prime time të gjithë televizionet, do me thënë në një farë mënyrë i propozoni shoqërisë shqiptare një vokabular shumë të kufizuar, duke artikuluar dhe duke bërë popullatën dhe shoqërinë që të shpenzoj shumë më tepër energji politike për vendin, se sa energji kreative dhe energji që marrin mbi vete iniciativa individët, dhe atëherë vinë në dimensionin e çdo individ të ndjejë që është një qytetar i vlefshëm në shoqëri. Sërish falenderoj Zotin Çashku. Kënaqësi. Ishim me Çashku në galeri, dashur miq, vazhdoni që ndroni me e diell.